4 të burgosur Maqedonas lirohen nga luftëtarët shqiptarë të UÇK-së. Ata ju dorëzuan kryqit të kuq ndërkombëtar në Maqedoni. Dy prej Maqedonasve ishin anëtarë të forcave të sigurimit Maqedonas. Dy prej tyre ishin kapur rob që në muajin maj, ndërsa dy të tjerët në korrik. Zyrtarë të kryqit të kuq i dhanë luftëtarëve të ushtrisë shqiptare kombëtare shqiptare një listë prej 26 maqedonasish të zhdukur, por UÇK-ja ka dhënë informacione lidhur me fatin e vetëm gjysmës së tyre. Maqedonas të zëmruar, të cilët kanë bllokuar një rrugë të rëndësishme për furnizimin e misionit paqëruajtës të aleancës në Kosovën fqinje, kanë kërkuar që NATO-ja të sigurojë lirimin e të gjithë të burgosurve që mbahen nga UÇK-ja. Zëdhënësja e kryqit të kuq, Amanda Williamson, tha se zyrtarët kishin takuar shefin e UÇK-së Ali Ahmeti për të diskutuar lidhur me vendndodhjen e të zhdukurve dhe se të burgosur të tjerë priteshin të liroheshin së shpejti.